Mirë mbrëma, ja ku takuam sërish në misionin këtë vështrim. Unë sot jam në studio me Artion Barjamaj, kreu i Forumit Rinor të Partisë Demokratike në Durrës. Zoti Barjamaj, mirë se erdhët në misionin këtë vështrim. Mirë si u gjeta dhe faleminderit për mundësinë për të komunikuar me ju. Zoti Barjamaj, motorët e fushatës janë ndezur. Ju keni filluar punën në terren. Kush janë problematikat që ju keni identifikuar për qytetin e Durrësit? Durrësi është qytet i harruar nga qeveria, është një qytet i harruar nga qeverisë qendrore. Praktikisht është kthyer në një qytet që thjesht shfrytëzohet për benefite ekonomike të përfaqësuesve të administratës shtetërore dhe bashkiake. Kush janë çështjet më delikate, më problematike për qytetin e Durrësit? Çështjet më delikate, aktualisht kemi një emigrim masiv të trive në qytet, në qytetin e Durrësit. Kjo pasi shikojnë që nuk ka mundësi për këto të ri për të punësuar, për të patur alternativa për të ecur përpara. Arsimimi ka probleme goxha serioze. Realisht këto të ri po mendojnë që të largohen nga Shqipëria dhe të krijojnë një të ardhme diku tjetër, pasi realisht qyteti i Durrësit ka shumë pak opsione për këta të ri. Pjesë tjetër e problematikave që kemi në qytet është se investimet që bëhen nga qeverisja qendrore ose nga bashkia janë të gabuara dhe nuk është çështja që bëhen një ose dy investime të gabuara, por këtu bëhen investime të gabuara në mënyrë të vazhdueshme dhe konstante. Pra praktikisht në vend që të kishim një strategji për zhvillimin e turizmit në qytet, për zhvillimin e alternativave të punësimit të trive dhe të rejave, ne investojmë 6 milionë euro në ndërtimin e veljerave. Praktikisht në vend që të kishim një projekt për të zgjidhur problematikën që kemi me përmbytjen e qytetit, ne praktikisht investojmë 2.8 milionë euro tek shëtitorja e Volgave. Praktikisht, pavarësisht se kemi investuar 6 tek 1 investim, 2.8 të tjera diku tjetër, pra 8-9 milionë euro në qytetin e Durrësit, nuk kemi zgjidhur asgjë, sepse veljera praktikisht nuk paraqet asnjë lloj vlere të shtuar për qytetin e Durrësit, ndërkohë investimi në shëtitorën e Volgave është qesharake situata, por praktikisht po shkon dëm sepse kjo shëtitore po përmbytet. Pra, jemi në kushtet që kemi investuar 8 milion euro, 9 milion euro në qytet dhe nuk kemi patur asnjë lloj benefiti. Kështu që kemi disa institucione që janë të papërgjegjshme. Bashkia është e papërgjegjshme në investimet që bën, qeverisja qendrore është e papërgjegjshme në investimet që bën. Njerëzit që janë zgjedhur për ta drejtuar këtë qytet kanë pa aftësi të theksuar për të hartuar strategji që realisht sjellin një impuls pozitiv për ekonominë e qytetit, për jetën kulturore në qytet edhe për zhvillimin e këtij vendi. Praktikisht Durrësi, vjen keq ta them, por është kthyer në një qytet provincë të Tiranës. Ktu nuk ka jetë kulturore, ktu nuk ka jetë dinamike politike, pra dollit në Durrës nuk përbëjnë lajm të fuqishëm. Kjo pasi çdo gjë është e përqendruar në Tiranë, dhe unë gjithë fajin për këtë pjesë ja vendos institucioneve që menaxhojnë jetën kulturore, politike, shoqërore, sociale në qytetin e Durrësit. Artion, ti si drejtues i Forumit Rinor të Partisë Demokratike në Durrës, identifikove disa problema që i përkasin qytetit të Durrës. Kush janë zgjidhjet pak a shumë për këto problematika që ti sapo përmendë? Unë mendoj që zgjidhja fillon tek një fjalë, tek një term që quhet meritokraci. Pra, meritokracia fillon që tek përzgjedhja e drejtuesit bashkisë Durrës ose drejtueses, që duhet të jetë një njerëz që ta meritojë me të vërtetë atë lloj pozicioni, që të ketë një lloj vizioni për qytetin dhe të sjellë një lloj ndryshimi në qytet, që tek drejtorat e administratës që përzgjidhen, pra të jenë njerëz që kanë një lloj formimi të mirë, që kanë disa ide për ta zhvilluar këtë institucion, që kanë një eksperiencë të mirë pune dhe mund të sjellin një lloj impakti pozitiv për qytetin, që tek zgjedhja e deputetëve që bëhen për qytetin e Durrësit, të gjitha krahëve politik, këtu po flasim për TPD-s, PS-s apo LSI-s apo partive të tjera të vogla. Ktu duhet të ketë një lloj sistemi meritokratik. Pra ai që merr përsipër të drejtojë diçka, këtu duhet ta meritojë vërtet. Deri tani kemi ecë me çunin e filanit, me nipin e fistekut dhe kemi arritur në këtë lloj gjendjeje. Ktu janë vrarë vlerat, pra njerëzit që kanë pozicione drejtuese praktikisht, në bashkinë Durrës, në deputet të qeverisë aktuale, drejtues drejtorisht të ndryshme në qytetin e Durrësit, praktikisht nuk përfaqësojnë ndonjë vlerë të veçantë, nuk kanë një lloj backgroundi të mirë, nuk kanë arritje në punën e tyre ndër vite, në këto 8 vite nuk kanë patur suksese. Praktikisht janë njerëz anonim që
pozicionet e tyre publike i kanë shfrytzuar për ndërtuar pasurinë e tyre personale. Dhe në fund të gjithë kësaj historie, pagesën kush e bën e paguan populli, e paguan qyteti. Gjithë ky qytet me gjithë këtë histori ka rënë në duart e disa personave që praktikisht nuk interesohen fare për këtë qytet, nuk kanë ide për këtë qytet dhe nuk duan t'ia dinë se qyteti zhvillohet apo shkatërohet. Artion, ti ke zhvilluar takime në terren, po. Thon, kush janë ato gjërat që artikulohen më shumë nga unë nga takimet në terren, realisht me skuadrat FRPD, me çunat e Legosit që kemi në pjesë të ekipeve tona, ne po organizohemi dhe kemi realisht disa javë që dalim terren dhe po bëjmë takime derm-der. Nuk po lejmë der patrokitur, qoftë kjo der demokrati, der socialisti, der njeriu që nuk ka asnjë lloj bindje politike. Trendet e përgjithshme janë që elektorati i djathtë ka një bindje të fortë për dalë për të votuar. Ka një po themi inat të akumuluar që nuk mund të mos e shkarkojnë nëpërmjet votës. Trendet janë që elektorati i djathtë që nuk ka dalë të votojë në 2017-ën, po del dhe do dali që të votojë pasi janë shumë gati dhe shumë të motivuar për këtë pjesë. Keni bërë kërkime në lidhje me këtë gjë? Kemi bërë takime në terren, kemi hartuar pyetësor dhe kemi marrë të dhëna të sakta për çdo familje për te bindjeve tona politike. Pra nuk ka patur asnjë lloj probleme, se realisht jemi pritur shumë mirë, si nga familje djathtë, si të majtë, si ato familje që kanë pak nejësi ndaj politikës edhe thonë që ne nuk do dalim që të votojnë. Kështu që elektorati djathtë po shikoj një bindje të fortë për të dalur për të votuar. Tek elektorati i majtë do jemi sinqert tek kjo pjesë, po të vetmit njerëz që na thonë që do votojnë prapë Partinë Socialiste, thonë ata që ose janë punë administratë shtetërore ose ka babai, nënën, vllajin që mund ta ketë në punë administratë. Të gjithë çfarë janë elektorati i majtë, ta thonë hapur dhe pastër. Edi Rama ka dështuar me qeverisjen, ne jemi shumë të zgënjur. Sot Idago ka dështuar me qeverisjen e qytetit Durrësit dhe jemi të gjithë pakënaqur. Kështu që kush del të votojë Partinë Socialiste sot, del vetëm se ka një interes të caktuar që e shtyn që të votojë, pavarësisht se e din shumë mirë në ndërgjegjen e tij, kjo që është njerëzore, e din shumë mirë që un po bëj gabim që po e ndihmoj këtë forcë politike për duke i dhënë qoftë edhe një votë. Pastaj ka dhe një target group që është goxha e rëndësishëm dhe është përqindje e konsiderueshme, që janë njerëzit, po themi elektorat gri, ato që janë të pakënaqur me politikën. Tendenca e këtij elektorati është që të votojë opozitën. Në këtë situatë që jemi aktualisht, keni dhënë atuaj sa është kjo pjesë gri, domethënë? Unë mendoj që sipas statistikave që kemi deri tani, besoj që është diku ke 30-40% e popullatës, votues po flasim, të cilët janë elektorat gri dhe që thonë që jemi akoma të pabindur nëse do dalim të votojmë apo jo. Qasja e tyre është, ne absolutisht nuk votojmë qeverinë ekzistuese, por duam një lloj ndërtimi, raporti akoma më të fortë dhe besimi me opozitën. Kështu që bindja ime është që aktualisht gjithë ne si element opozitar duhet vazhdojmë të forcojmë lidhjet tona me elektoratin, të komunikojmë dhe të flasim. Po dëgjuam me kujdes shqetësimet e tyre dhe po i propozuam zgjidhje konkrete, ju siguroj që edhe kjo pjesë e elektoratit që është gri, këta do vinë dhe do votojnë Partinë Demokratike. Nuk bëhet fjalë që të votojnë majta, sepse i ka ardhur realisht, nuk durojnë dot më. Artion, a është bërë një analizë brenda strukturave të Partisë Demokratike në Durrës në lidhje me gabimet që janë bërë në fushatat e kaluara? A është bërë një lloj reflektimi? Është bërë një lloj reflektimi nga strukturat e Partisë Demokratike. Realisht në krahasim me zgjedhjet e 2017-s, unë kam disa fushata që bëjnë në mënyrë të vazhdueshme. Personalisht unë jam afruar në PD intensivisht pas 2013-s, pra në momentin që Partia Demokratike ka dalë në opozitë dhe kam ndjekur me detaje, po thuaj se çdo ditë fushatën e 2015-s, 17-s, 19-s, që praktikisht nuk pati zgjedhje. A janë zgjedhur mësime nga këto disfata apo ashtu? Unë shikoj që një mësim që ka qenë që është nxjerr është pjesa e forcimit të strukturave dhe ditë them që strukturat aktuale, paktën në qytetin e Durrësit, janë shumë më të shëndetshme në raport me strukturat që kanë qenë në zgjedhjet e mëparshme. Jo se nuk është punuar më përpara, por duke gabuar, duke mësuar gjithë nga pak, edhe te kjo pjesë unë ditë them që realisht struktura është shumë më e shëndetshme në raport me
performancën. Kur flasim për strukturë të shëndetshme, në kuptojmë që ndoshta ka edhe më pak fraksione, do të thonë sepse kjo është ajo që e ka ngrujer më shumë Partinë Demokratike në Durrës. Ekzistenca shumë fraksioneve brenda Partisë Demokratike. Unë mendoj se brenda familjeve politike ka kushdo drejt që të ketë idet edhe mendimet e tia në momentet e saktuara. Por edhe ka dhe drejt që të kryoj rrethet e veta misore më të afërta, jo kjo nuk do vetëm në për parti, po ndodhë në për familje, në për lagje, në për punë, kudo. Pika që ne po bijem gjithë dakord tani, është që duhet bëhemi bashkë edhe minimumi duhet rrëzojmë ramën. Kjo është pjesa parë. Dhe këtu nuk ka diskutim fare. Dhe më thënë, për te i prishjes interesave personal, për te i prishjes nevojave, dëshirave, mendimeve që mund të kemi, ne kësa e rada do bëhemi bashkë edhe ramën do të rrëzojmë. Mos haroni se kësa herë keni edhe zotin Rama në listat e Durrësit, e ka deklaruar në gjithë të. Shumë mirë sepse me shkatrimin që i ka sjellë Durrësit, zotin Rama, zotin kryeministër, e meriton që goditjen e parë dhe finale dhe më të fort të marrin Durrës dhe e do goditet dhe Rama do bjerin Durrës. Të shtimi i Rama si kryeministër dhe si kryeministër i votuar do fillojnë nga Durrësi. Kështu që po thonim për para në lidhje me çështjen e unitetit, ne realisht jemi të bindur dhe kësa rale do jemi të gjithë bashkuar për të sjellë rrëzimin e Ramës. Kjo është pika parë. Pika dytë, na duhet një bashkim tjetër brenda Partisë Demokratike dhe në bashkëpunim me qytetarët, qofshin PD, qofshin GRI, qofshin të majtë, të ndërtojmë një qeverisje dinjitoze. Unë sot jam 30 vjeç dhe unë nuk dua që të jem pjesë e një projekti politik vetëm për 4 vite. Unë dua që të kalojnë 4 vite të këto njerëz që po dalë sot në teren dhe që po komunikojë dhe po ju them që është votoni Partinë Demokratike, kemi këto ide, këte program, këto figura e tjerë, duhet shkojë dhe pas 4 vitesh, duhet shkojë dhe pas 8 vitesh. Dhe në komunikimet që kemi pas me strukturat brenda Partisë Demokratike në Durrës, me komunikimet që kemi patur në forumin rinor i Partisë Demokratike me drejtuesin Basha, me drejtues të tjerë që na kanë ardhur dhe kanë komunikuar me ne, mesazhi ka qenë i qartë. Duam një qeverisje performante, sepse unë do ta kaloj jetën time në Shqipëri dhe në Durrës. Në qoftë se nuk performon kjo forcë politike që është e vetme alternativë progresiste për shqiptarët, duke pas parasysh se si është situata dhe terreni politik aktualisht, dëmtohet jetesa ime në Shqipëri, dëmtohet dëshira ime për të ecur përpara në rrugtimin tim politik, dëmtohen mundësitë që kanë shoqet e mia, bashkëpunëtorët për të ecur përpara, kështu që kërkesa vetme, zgjidhja vetme që ka kjo histori është që të vijë një qeverisje e re me Partinë Demokratike në krye dhe të ketë një performancë sa më dinjitoze në qeverisjen e vendit. Në mënyrë që ne dalim prapë, kërkojmë prapë votat, në mënyrë që të kemi mundësi marrëm dhe një mandat tjetër. Artjon, si është pritur nga elektorati i Partisë Demokratike kandidimin lista veçanta për një koalicion me Lëvizjen Socialiste për Integrim? Realisht, unë mendoj se ishte zgjedhja e dur. Kjo është për te politikës, se normalisht ndodhë që elementet e partisë mbajnë gjithmonë të njëjtin qëndrim me forcën politike ku bëjmë pjesë, po unë mendoj se ishte vendimi i durë. Pra praktikisht nëse analizojmë terrenin e Durrësit, i bie do kemi 14 kandidat nga Partia Demokratike, që do jenë duke bërë maksimumin, në mënyrë që edhe emri i tyre do të ketë një performancë sa më të mirë, po edhe Partia Demokratike të ketë një performancë sa më të mirë. Nga krahu tjetër do jenë 14 parti socialiste që do bëjnë maksimumin gjithashtu, do jenë gjithashtu dhe 14 të LSI-s. Pra në terrenin praktik, pra faktik të përditshëm, do jenë 28 kandidat që do kërkojnë vota dhe do luftojnë, do bëjnë maksimumin që janë opozitar, kundrejt 14 që janë në qeverisje. Ju si forum rinor i Partisë Demokratike, keni koordinim me atë të Lëvizjes Socialiste për Integrim? Aktualisht respektojmë qëndrimin e tyre opozitar. Për momentin nuk kemi pas komunikime shumë intensive, duke qenë se kemi patur projektet, idet tona që realisht mendoj se kemi bërë shumë. Pra në Durrës ne kemi marrë shumë iniciativa bamirësie
që shpeshherë kemi vendosur edhe që të evitojmë të publikojmë, ose minimumi kemi fshirë fytyrat e njerëzve që kanë përfituar këtë pjesë bamirësie. Kemi marrë përsi për të bëjmë shumë trajnime për të rritë edhe të rejetë, sepse praktikisht ka shumë pak opsione trajnimi përveç tempullit dijes që është qytet, që është UAMD-ja, që është universitetit. Për tek kësaj pjese kemi evidentuar shqetësime të ndryshme në komunitet dhe ne jemi ngritur dhe kemi organizuar dhe tubime, protesta, pavarësisht se situata ka qenë e vështirë dhe nuk e kemi patur të lehtë. Kështu që unë me krenari them që 33-ja të Partisë Demokratike kanë treguar që kanë rezistencë të fortë, që kanë ide, që duan ndryshim, që paraqesin një lloj energjie të re për 33 për gjithë arenën politike në qytet, dhe që realisht kanë ide progresive, pra duan që në qytet ketë zhvillim. Pra një që nuk do donte që të kishte zhvillim, nuk do i merrte gjithë këto rrisje për sipër ose gjithë këto sakrifica. Thatë qytet, duhet ketë zhvillim në qytet, po me periferinë, çfarë po ndodh? Ka problematika atje? Unë mendoj se duke përfshirë edhe perat, domethënë është një çështje shumë e debatuar këtu në Durrës. Po, ka pun disa elemente të rëndësishëm, por realisht mendoj se periferia është lënë pak jo pak, por shumë pas dore. Nëse kapim zonën e Ishkënetës, aty ka që përfshin Ishkënetë dhe spital, aty ka një problematikë shumë serioze që është një kanal që realisht kamerat e gjithë medjave në vënd kanë shkuar në mënyrë të vazhdushme, është ngritur komuniteti, banor të zonës, është një zotëri, zoti Baki Myrtëllari, që realisht është quar në mënyrë të vazhdushme, ka quar letra institucioneve, bashkis, qeveris, medjave ka dal, ka bërë deklerata për shtyp, janë quar, kanë bërë protesta. Kanali praktikisht është imbushur plot me mbetje, me ndotje, aty gjenë edhe gjallesat të ngordura, dhe shtrijet për gjatë një zone që mund ketë mbi 70-80.000 banorë. Dhe pavarësisht gjithë insistimit të komunitetit, kërkesave të vazhdushme që janë bërë, protestave që janë bërë, tonë kemi qenë dhe ne që kemi mbështetë të protesta, praktikisht institucioni ka fjetur gjumë. Aty është për të ardhur keq, po të dalësh dhe të shikosh në teren, aty shikon fëmijë vegjël që luajnë me top, ngjitur me një kanal uras xeza, aroma është gjithzakonisht e keqe, dhe po të mendosh dëmet fizike që pësojnë qenjet njerëzore prej këtij kanali, në afatgjat, është realisht e frikshme. Përveç kësaj pjese, situata me plerave, pra me plerat është gjendje skandaloze. Do më thonë, këtu vazhdojnë digjen plerat natën, dhe pra po të fillojmë të analizojmë problemet fizike të familjeve që banojnë afër vëndeve ku digjen plerat, nuk e di, po të bëhet një studim shkencor të kjo pjesë, do kishte njërës për të futur në burg. Kështu që është për të ardhur keq që nuk janë marrë masa për këto dy gjëra kaq elementare që mund të kërkojë një komunitet. Nëse do vini në qeverisje, në pushtet, ju besoj e keni një strategji se si do jepet zgjidhje këtyre problemeve? Unë mendoj që hapi parë i Pashës si kryeministër i arshëm është që të përcaktojë njerëz kompetent, dinjitos, profesional në pozicione kyçe për drejtimin e vendit edhe qytetit Durrësit, dhe duke vendosur njerëz të tillë, pra me meritokraci, unë kjo mendoj se është kryefjala, unë mendoj që fillojnë edhe zgjidhen gjërat. Po nuk vendose njerëzit e Durrë, pastaj e ke pak më të vështirë. Por për Durrësin, nëse analizojmë impaktin e Partisë Demokratike në Durrës, është diçka që nuk njihet shumë, por Partia Demokratike ka bërë Universitetin e Durrësit, janë rreth 20.000 studentë që kanë vazhduar studimet në këtë universitet, janë diplomuar, kanë ardhur, kanë jetuar në Durrës, kanë zhvilluar jetë ekonomike, sociale, kulturore, kanë marrë shumë prej tyre shtëpia me qira, kanë konsumuar, pasi normalisht do hajnë, do pinë, do bëjnë jetës normale, shumë prej tyre janë diplomuar, kështu që ky është investim i të djathtë dhe minimumi, qyteti duhet i thotë faleminderit për këtë pjesë. Pjesa dytë që mendoj që kanë qenë investime serioze, ka qenë infrastruktura rrugore. Atëherë u bë një diskutim shumë i gjatë se thuaj rrug, ose çka keni bërë, rrug keni bërë, por kur shikon një qeverisje tjetër me 8 vite që s'bën asgjë, të rezulton që kanë shumë ato rrugët, nuk që kanë pak. Kështu që mendoj që PD-ja i ka dhënë shumë qytetit Durrësit, mund t'i kishte dhënë shumë më tepër. Në 2013-ën patën probleme me arrogancën, edhe
na dënoi qyteti. Tani është detyra jonë. Nëse janë marrë masa tani që mos përsëritet e njëjta gjë. Që mos përsëritet e njëjta gjë dhe të bëjmë një performancë sa më dinjitoze në drejtimin e vendit. Artion, qëndrojmë pak tek meritokracia, me që e përmendë pak më përpara. A mendoni që është ndjekur si kriter në hartimin e listës së Durrësit, Partisë Demokratike, ende nuk ka dalë, po besoj diskutimet kanë filluar, domethënë, si e gjykoni ju? Unë mendoj se strategjia që është ndjekur nga partia, pra të krijimi një procesi me propozim kandidaturash, pastaj një proces tjetër seleksionimi, pastaj një proces tjetër në cilin ne kemi plotësuar të gjithë një formular që mund të quhet pak a shumë një formular dekriminalizimi. Pra ty je detyruar të japësh të gjitha dhënat e tua, nëse ke patur historik negativ me ligjin apo jo. Nëse nuk e plotëson në mënyrë të saktë, i bie që do mbash përgjegjësi dhe dënohesh politikisht dhe mund të kesh edhe pasoja të tjera. Kështu që filtrat mendoj se po bëhen në mënyrën më të mirë të mundshme. Pastaj është ngritur edhe një komision brenda Partisë Demokratike që ka bërë vlerësimin e figurave të Partisë Demokratike, pak në propozimeve që janë bërë nga baza. Nuk mendoj se është proces perfekt. Pra, ka patur problematikat e veta. Ka patur problematikat e veta. Normalisht ka njerëz që edhe mund të meritojnë që të ecin akoma më tepër nëpër stadet dhe hapat që janë ndjekur, por gjëja duhet gjykuar në tërësi dhe në tërësi mendoj që për Shqipërinë, për standardin me cilin ne jemi mësuar të jetojmë, realisht është diçka inovatore. Pra, ka po themi po bëhet diçka më ndryshe dhe besoj se to janë hapa të mirë. Unë nuk mendoj realisht që Shqipëria do ndryshojë tani nga pamja e zezë që është sot ta bëjmë direkt bardh, në mënyrë figurative e thënë kjo. Kjo do një ndryshim progresiv. Dhe po ti shikosh edhe vendet e Evropës perëndimore nuk është se u zhvilluan për 6 muaj, për një javë. Ato kanë ndryshime progresive. Kështu që dhe ky proces, kësa rale po bëhet më mirë në raport me 2017-ën, herës tjetër, është përgjegjësi e Partisë Demokratike, e drejtuesit Basha, e strukturave, që këtë proces ta përmirësojnë dhe ta bëjnë sa më demokratik që të mundur. Kush janë pritshmëritë tuaja për qytetin e Durrësit? Unë realisht mendoj se Durrësi ka jashtëzakonisht shumë potencial. Pra ke mundësi të jashtëzakonshme për zhvillimin e turizmit. Strategji turizmi nuk ka. Po vendose njerëzit e Durrës që të hartojnë strategji turizmi, do ke zhvillim në turizëm. Po zhvilluam turizmin, kemi mundësi që të zhvillojmë edhe mundësi të punësimit, edhe ekonominë e qytetit. Kemi mundësi që të hapim, realisht të kërëm mundësi të reja për gjithë. Po bujësia gjithashtu është një mundësi shumë e mirë. Zonat rurale janë të lëna në mëshirë të fatit. Praktikisht, socialistët mjaftohen të shkojnë në ato zona, të blenë aq vota sa kanë mundësi që të blenë, se realisht fenomeni i blerjes votës është real. Pra, mund të duke si çështje që shfaqet shumë nëpër televizion, po dalësh terren edhe ta shikosh. E ndjeni sërish, domethënë? E ndjej këtë pjesë, e ndjem pjesën e tentativave për të blerë votën nga element Partisë Socialiste në qytetin e Durrësit edhe nga përfaqësues edhe në instanca të larta të Partisë Socialiste që strategjia e vetme që kanë është për të blerë votën. Na vinë njerëz që na thonë që bëhen diskutime të tilla. Praktikisht, unë i them, ose të refuzojnë këtë pjesë blerje vote, ose t'i marrin ato para dhe të votojnë ato që mendojnë se është rastyshme që të votojnë, sepse në fund të fundit ato janë para që i kanë paguajtur dikur me taksa, këto njerëz që po i afrojnë sot i kanë vjedhur nga buxheti i shtetit, edhe vjen tani edhe të blenë prapë votën në mënyrë që të vjedhi prapë edhe të blerë prapë votën pas 3-4 vitesh. Po thonim në lidhje me zhvillimin e qytetit, bujësia shelon pasdore. Zonat rurale kanë probleme shumë serioze në lidhje me kanalizimet, pra në 8 vite, kjo që riu të regu e pa aftë, që edhe të qonë të ca eskavator atje, disa inxinjera dhe të bonin hapjen e kanaleve, përsa i përket qërkullimit të ujt në lidhje me sektorin e bujqësisë. Besoj, këtu do gjithë një zgjidhje nga forca juaj politike, pasi jeni në aleancë edhe me Partinë Agrare Ambientaliste, zotin Duka, është që kam fokus të pjesë, kështu që besoj se tek kjo pjesë do kemi diçka inovatore. Realisht
deri në vitin 2013 mendoj që është bërë një punë mirë në lidhje me subvencionet që është bërë, janë bërë në bujqësi, pra praktikisht u bë dolja tere ministri i kohës si bujqësisë dhe tha shqiptarë investoni në ullishte duke qenë se tregun tonë vendas nuk e mbushim dot me vaj ulliri të mjaftueshëm. Po prodhuat vaj ulliri nuk ju ngel stok, edhe po ju ngeli stok nuk prishet, shu që është investim i sigurt. Sot e kësaj dite, i ftoj qytetarët shqiptar, shkojnë në për supermarkete, kërkoni vaj ulliri dhe prap gjeni vaj ulliri grek. E pse është ky vaj ulliri grek? Sepse nuk prodhojmë ne këtu në Shqipëri mjaftueshëm për ta mbush tregun. Po e njëjta gjë ndodh edhe me pemtarin. Në 2013-ën qeveria të subvenciononte investimet në pemtari, praktikisht gjysmën e investimit ta mbulonte qeveria dhe të thoshte investo tek arrat, tek lehtësit, tek bajamet, për të njëjtën arsye. Tregu është i pambushur, sot ne kur vjen viti i ri, periudha viti i ri, ne marrim arën, e marrim nga Moldavia, e marrim nga Serbia, nga Kroacia, nga vende të ndryshme, vetëm Shqipërinë nuk marrim sepse nuk prodhojmë mjaftueshëm. Kështu që po të ketë një strategji të mirë për bujqësinë nga administrata shtetërore, po të subvencionohet ky aktivitet bujqësor, po të lehtësosh ato procedurat, duke qenë edhe të kujdesshëm në hapat që hidhen, unë besoj se zhvillohet bujqësia. Dhe mendoj që kemi shumë kapacitete, nuk mund kemi zhvilluar më pak se sa 10-20% kapaciteteve tona. Kështu që po të ndihmohet fermeri, t'i hapësh ato kanalizimet, qarkulloj ujë, po t'i lehtësosh pjesën e taksimit, ta subvencionosh, t'i hapësh disa orientime në lidhje me investimet që do bëj, t'i bësh disa trajnime për ta ndihmuar që këto prodhime dalin të jenë sa më cilësore, ka zhvillim. Dhe pavarësisht kostove fillestare që mund të jenë, benefitet që do marrësh nëpërmjet aktivitetit të tregtar, nëpërmjet taksave, do jenë shumë më të mëdha. Artyon, sa mandate synonin në qytetin e Durrësit? Unë mendoj që në vijim të sondazheve që janë kryer, në vijim të komunikimet që kemi në teren dhe të impaktit që kemi patur me komunitetin, përgjigjet që kemi marrë nga komuniteti, rezultati aktual është 7-7, pra Partia Demokratike 7 mandate, Partia Socialiste 7 mandate. Unë mendoj që PD-ja do luftoj edhe për mandatin e 8 dhe LSI-ja do luftoj për mandatin e saj, për një mandat. Kjo është vendimi im. Presim 25 prillin për ta parë se çfarë do ndodhë. Do fitoj PD-ja në mënyrë drastike, kështu që rezultati 2005-s do ripërsëritet. Që e regjistrojmë këtë dhe të të nxjerrim momentin që... Artyon, unë falenderoj që të kisha emision në këndvështrim. Shumë falenderit, ishte kënaqësi dhe realisht mendoj se jeni vlerë për qytetin, duke qenë se në qytet nuk ka shumë diskutim, as aktivitete kulturore, diskutimi politik, ka nevoj të ushqehet pak më tepër, sepse çdo gjë është e përqendruar në Tiranë dhe vetëm nga aty vjen lajmi. Tu ka iniciativa shumë të mira nga element të opozitës në qytet, që her pas here japin impulse goxha pozitive, por nëse është edhe media që e mbështet këtë pjesë, atëherë do mund që të realisht ndërtojmë diçka që ja vlen dhe t'i japim Durrësit gjallërinë që meriton që të ketë. Është qytet 3000 vjeçar. Besoj ti në të ardhmen do ta pranosh edhe një ftesë për përballje me forumin rinor në krahun tjetër. Unë mendoj se socialistët kanë frikë, realisht, socialistët kanë frikë të dalin në debate publike. Dhe kjo nuk ndodhë vetëm në Durrës, kjo ndodhë në gjithë Shqipërinë, kështu që uroj që të marrin guximin dhe të japin llogari para opozitës, para qytetarëve për punën që kanë bërë, ose që s'kanë bërë. Kështu që nëse Rama është me vërtet kaq i sigurt tek puna që ka bërë dhe nëse mendon që unë jam por i lind Shqipërinë, po sjell ndryshimin, nxirri njerëzit të debatojnë. Nuk kam pse fshihen. Faleminderit, falenderoj edhe një herë. Faleminderoj. Të nderuar të shikues, ky ishte këndvështrim për sot. Unë isha në studio me Artyon Barjama, kreu i forumit rinor PD-s për qarkun e Durrësit. Bashk diskutuam lidhje me ecurinë e fushatës zgjedhore, si dhe problematikat që ka qyteti Durrësit. Unë le ta kem sërish në emision e ardhshëm. Bashk, natën e mirë.